Përshëndetje dhe mirë se po takohemi sërish në nxënës të dashur. Jeni bashkë me mua mësuesën Adifete dhe sot do të mbajmë orën e gjuhës Shqipe. Orën e kaluar, ju kujtohet, kemi mësuar shkronjën së pra, kemi mësuar shkronjën së të shtypit, po ashtu dhe të dorës. Kemi përmend fjalë të ndryshme që fillojnë apo mbajnë këtë shkronjë. Por ju kujtohet, kemi përmendur dhe semaforin. Andaj, pikërisht, sot do të zhvillojmë ose do të lexojmë një tekst të shkurtër që titullohet Respekto semaforin. Këtë njësi mësimore e kemi në abetare faqe 51. Orën e kaluar, pra, kemi mësuar shkronjën S, nëse ju kujtohet apo jo. Tani po shojmë disa shkronja. Kemi shkronja në rreshtin e parë që janë të mësuara më herët. Mande, cila shkronjë që po e shohim në rreshtin e dytë është? Po pra pikërisht shkronja S e vogël e shtypit dhe krejt në fund, rreshtin e fundit e kemi me shkronjën S të madhe të shtypit. Të thot kjo është shkronja e fundit të cilin e kemi mësuar. Andaj, nga ne po kërkohet që të ngjyrosim me ngjyrë të kuqe shkronjat të cilat i kemi mësuar më herët. Ndërkaq, shkronjën së të vogël të ngjyrosim me ngjyrë të portokallt, ndërkaq, shkronjën së të shtypit të madhe të ngjyrosim me ngjyrë të gjelbërt. Çfarë mendon ju shkronjat në rreshtin e parë me cilën ngjyrë tham të ngjyrosim? Duhet pra të ngjyrosim me ngjyrë të kuqe, sepse shkronjat të cilat po i shohim në rreshtin e parë, në shkronjat të cilat i kemi mësuar më herët. Por në rreshtin e dytë, kemi shkronjën së të vogël të shtypit. Dhe atë pra duhet ta ngjyrosim me ngjyrë të portokallt. Dhe ja, po e shohim shkronjën së të vogël të shtypit. Po në rreshtin e fundit është shkronja së e madhe e shtypit, andaj aty ku e kemi këtë shkronjë, do ta ngjyrosim me ngjyrë të gjelbërt. Dhe tani, që po shohim ngjyrën e kuqe lartë, të portokallt dhe të gjelbërt në fund, me kënd po ju gjasojnë ngjyrat që ju po i shihni? Pikërisht pra janë ngjyrat e semaforit. Ne kemi përmendur edhe orën e kaluar semaforin derisa kemi mësuar shkronjën S. Sepse, semafori pra fillon me shkronjën të cilën sa po e kemi mësuar. Andaj, sot do të lexojmë mësimin respekto semaforin. Si që thash dhe më herët, këtë mësim e gjeni në abetare, faqe 51. Po besoj që tani më i keni hapur librat dhe po shohim tek gjethja me ngjyrë të verdh, kemi të shkruar shkronjën së e madhe e dorës dhe së e vogël e dorës të cilën e kemi mësuar orën e kaluar. Po shohim dhe semaforin, si dhe po shohim disa fjali të shkruara me ngjyra. Fillojmë t'i lexojmë. Fillojmë nga titulli që është i shkruar me shkronja të mëdha. Respekto semaforin. Mos kalo. Po kalon makina. Prit pak. Makina kalon pa pritur. Nisu tani, mos prit, as pak. Pra nxënës të dashur,
lexuam tekstin respekto semaforin dhe këto që i lexuam, çfarë mendoni se ishin? Do të thotë ishin urdhrat e dhëna se kur duhet të kalojmë, kur duhet të presim pak dhe kur të ndalemi apo kur të mos kalojmë. Pra, e lexojmë edhe një herë, fillojmë së bashku. Titullin pra e kemi me shkronja të mëdha. Respekto semaforin. Mos kalo. Po kalon makina. Prit pak. Makina kalon pa pritur. Nisu tani. Mos prit as pak. Dhe po e vreni e kemi të shkruar me ngjyrë të kuqe, mos kalo, sepse kur ndezet drita e kuqe e semaforit, ne pra nuk duhet të kalojmë apo jo. Dhe, sa po të ndezet ngjyra e portokalt, ne duhet të presim edhe pak, pra prit pak, po e sheni të shkruar me ngjyrë portokalli, si që është dhe shenja atje, prit pak, dhe kemi me ngjyrë të gjelbërt, nisu tani, që i bie, se kur ndezet drita e gjelbërt në semafor, ne pra, mund të nisemi atëherë. Tani kalojmë tek pjesa e më poshtme, dhe poshojim ngjyrat e semaforit. Kemi të shkruar plotoso. Kemi hapsirën më ndesh të shkruar kalo. Por, duke u bazuar që kemi ngjyrën e kuqe në fillim të semaforit, atëherë, çfarë mendoni se duhet të shkruajmë ne aty? Mund të shkruajmë kalo me një herë? Jo pra. Por, aty duhet të plotësojmë me fjalën mos. Sepse kemi ngjyrën e kuqe dhe ne nuk duhet të kalojmë, andaj urdhri është mos kalo. Poshtë ngjyrës së kuqe, po e shohim ngjyrën e gjelbërt. Është e shkruar nisu. Dhe çfarë mendoni se duhet të plotësojmë ne aty? Cilën fjalë duhet ta shkruajmë? E gjetët. Po pra. Aty pra duhet të shkruajmë fjalën tani, sepse kemi ngjyrën e gjelbër dhe ajo na urdhëron që të nisemi tani. Dhe në fund kemi ngjyrën e portokallt dhe kemi të shkruar prit. Ne duhet të plotësojmë me fjalën e duhur. A duhet të shkruajmë shumë? Jo pra. Duhet të shkruajmë pak, sepse kur kemi ngjyrën portokall në semafor, kuptojmë se duhet të presim pak, pra prit pak. Në mënyrë që të bëhemi gati dhe sa po të ndezet ngjyra e gjelbërt, ne mund të kalojmë. Pjesën tjetër e keni të paraqitur semaforin, i cili është i pa ngjyrosur. Andaj, nga ne kërkohet që ta ngjyrosim me ngjyrat e duhura semaforin. Ju shpresoj që do të filloni ta ngjyrosni me ngjyrat e duhura. Dhe, sa po ta keni kryer ngjyrosjen e semaforit, kalojmë në pjesën e më poshtme të kësaj faqe të abetarës. Dhe po shohim disa rrokje. Kërkesa për ne është që të lidhim rrokjet. Pse mendoni të lidhim rrokjet? Po pra, sa po të lidhim rrokjet, ne do të krijojmë fjalë. Po shohim shembullin e dhënë dhe fillojmë të lexojmë ashtu si janë lidhur, të shohim cilën fjalë po e krijojmë. Fillojmë. M, so, i.
Po pra, krijuam fjalën mësoi. Më pas, kemi rrokën pa. Dhe sa po ta lidhim me rrokën? Stro. Dhe rrokën i, krijuam fjalën pastroi. Mande, cilën rrokje me cilën duhet ta lidhim? E gjetët ju? Po pra mund ta lidhim rrokjen pa, ne, sa. Tri rrokjet në radhë ba, ne, sa. Dhe krijuam fjalën banesa. Më pas, kemi rrokjen ka, sa, pi. Krijuam fjalën kasapi. Dhe në fund, kemi të shkruar spor, ti, si. Me tri rrokjet e fundit, krijuam fjalën sportisti. Mandej po shohim një polic dhe kemi disa këshilla. Çka mendoni kur është polici në rrugë? A duhet ta respektojmë policin? Natyrisht se po, dhe kemi këshillën e dhënë. Respekto policin. Sigurisht dhe ju mund ta lexoni sepse është e shkruar me shkronja të mëdha, të cilat tani më besoj që ju i keni mësuar. Sa po lexuam këshillën respekto policin, kemi këshillën e radhës. Fillojmë ta lexojmë së bashku, cila është ajo? Respekto semaforin. Si mendoni, si duhet ta respektojmë semaforin? Do të thotë ne duhet të shikojmë me vëmendje dritat të cilat ndezen nga ai dhe ne mandi të respektojmë urdhrat që ipen përmes atyre dritave, sepse ne do të jemi më të sigurt dhe do të lëvizim më lirshëm nëse i respektojmë urdhrat ose ngjyrat që i ndez semafori. Unë besoj që ju çdo herë kur dilni në rrugë i vështroni me kujdes dhe analizoni ngjyrat të cilat ndezen. Më poshtë këtyre këshillave kemi disa etiketa me ngjyra. Në etiketën e parë kemi të shkruar sot. Etiketën e dytë është të shkruar, e lexojmë së bashku, nesër. Dhe në etiketën e katërt është të shkruar, e lexojmë bashk, pas nesër. Dhe më poshtë, po shohim e kemi të shkruar një fjalë të urtë. Dhe ajo është punën e sotme mos e lërë për nesër. Po pra është një fjalë e urtë dhe mjaft do me thënë se punën e sotme mos e lërë për nesër. Sepse fëmijët e dashur ju e dini çdo herë që ne çdo punë që fillojmë, çdo detyrë që kemi, nëse e mbarojmë në kohë, për ne do të jetë shumë më mirë. Dhe siç po e shihni të shkruar fjalën e urtë, e cila mban shkronjën që kemi mësuar, shkronjën së dhe shkronjat të tjera, dhe na jep një mesazh, na jep një porosi shumë të mirë që ne duhet të punojmë çdo ditë dhe mos lëm asgjë për të nesërmen. Më poshtë, i kemi të shkruar disa fjalë, por ato janë të kapura, të ngjitura njëra me tjetrën. Nuk po shohim fare dallimin ose largësinë në mes tyre. Nga ne çfarë po kërkohet? Nga ne kërkohet që të ndajmë fjalët dhe të shkruajmë fjalinë. Por,
aty është shkruar me shkronja të mëdha të shtypit. Por se cila fjalë është me ngjyrën e saj përkatëse? E lexojmë bashkë? Sot mësuam për semaforin. Pra, nxënës të dashur, do të provoni të shkruan ju poshtë me shkronja dore, sepse ashtu është filluar. Është lartë me shkronja të mëdha të shtypit fjalia, dhe ne do të shkruajmë me shkronja dore, por sigurisht se duke i ndarë fjalët me zvete. Sot mësuam për semaforin. Tani po shohim disa etiketa ku kemi disa fjalë e të cilat ne pra duhet t'i rëndisim në mënyrë që të krijojmë fjali të kuptueshme. Kemi të shkruar mori, skitë, samiri. Dhe çfarë mendoni? Si duhet ta rregullojmë këtë fjali? Pra fjalët që i kemi të përzier aty, duhet t'i shkruajmë në mënyrë që të krijojmë fjali të kuptueshme. Unë po besoj që ju tani më i renditët, apo jo? Dhe sa po t'i rendisim, ne do të krijojmë fjalin Samiri mori skit. Që i bie, Samiri mori skit, çfarë janë skit? Skit pra janë mjetet të cilat i përdorim për të rëshqitur. Kemi më poshtë disa fjalë të tjera të cilat edhe këto pra duhet i rëndisim dhe të krijojmë fjali. Është shkruar fillimisht për, mësuam, sot dhe kemi një semafor. Atëherë, çfarë mendoni, si duhet i rregullojmë fjalët? Në mënyrë që të krijojmë fjali, pra, i gjetët ju? Sigurisht se ju i keni renditur fjalët dhe tani më keni krijuar fjalin e duhur dhe ajo është, sot mësuam për semaforin. Po pra krijuam fjalin, sot mësuam për semaforin. Krejt në fundë në së dashur, juve ju mbetet që të shkruani me shkronja dore fjalit të cilat i kemi plotësuar më lartë. E kemi pra urdhrat e semaforit që ishin mos, kalo. Ju e keni na betare me shkronja të shtypit dhe do të shkruani edhe me shkronja dore në fletoret e juaja. Do të thot, do të vazhdoni me rol, nisu tani dhe prit pak. Besoj që ju do t'i realizoni dhe do t'i kryeni me sukses dhe tyren e dhenë. Në zërnës të dashur, unë shpresoj që këtë njësi mësimore respekto semaforin ju do t'a lexoni edhe disa herë, do t'i realizoni detyrat, dhe deri në orën e ardhshme, miru takofshim!